E keni po, apo e keni dëgju që në projekte shumë shpesh përmenën diferencat kulturore. Çka kuptojmë me diferenca kulturore? Do thonë, ne si shoqëri në Kosovë jemi të prirur në punu me kultura të ndryshme. Kjo të i falenderu prezencës të mikut, këforit, organizatave të ndryshme ndërkombëtare që kanë ejtë Kosovë me vite e vite. Në ilustrim, për shembull, me njerë pas luftës, do thonë diku viti 2000, il shoja dy kate të shtëpisë me qira. Në katin e parë banon pakistanez, polic, në katin e tretë banonte një i Zelandës 3. Tash, problemi ku ishte? Pakistanezët i lishin kpucat në barë, ndërsa personi prej Zelandës i ke me kpuca në katret. Vajza e 5 vjeçare tha, pse është ky dallim? Ja spjegoj tash. Pakistanezët vinë prej një kontinenti tjetër, që quhet Azi. Kanë një religion me praktika më ndryshe prej neve. Kanë bindje tjera, sipas bindjeve tëne, ata janë të na respektu që pilojnë kpucat për jashtë. Po, më tha, e çka u bo me këtë Zelandës që pojnë me kpuca? Thash, ky vjen prej një kontinenti tjetër, që quhet Australi, ka një religion tjetër, bindje dhe kulturë tjetër. Sipas vlerave ti personale, është mos respektim nëse ai i lën kpucë për jashtë prohin me mrena. Pra, kjo është një shembull praktik se si duhet të menaxhoni diferencat kulturore. Për më tepër vizitoni kanalin tim në YouTube.